simbolizon revolta e spaqit? Revoltën e spaqit, në këto 30 vjetë, për revoltën e spaqit nuk është folur pak, është folur shumë, për të mos rënë në përsëritje që është një nga gjarjet, po themi, simbol, nëse ta quanim të rezistencës ndaj një regjimi totalitar. Parulla që thati juve përmendët pak më parë, duam Shqipërinë si gjithë Europa. Unë do të kaloj, do të bëj një largim në kohë, do të kujtoj që hymnin e Europës së Bashkuar, kur Europa Bashkuar nuk ishte në vitet 30, e ka shkruar një djalosh shqiptar, Beqir Valteri. Më vonë do të kemi në Ventotene një hartusit, midis hartusve të famshme dokument që do të jetë bazë për Europën e Bashkuar, do të jetë edhe Lazar Fundo, Zaj Fundo, së bashku me Artilio Spinelin e të tjerë. Do të thotë që dëshira për të qenë pjesë e Europës ose si gjithë Europa dhe Shqipëria jonë ka qenë një dëshirë dhe një ëndër e kahershme.